Alhamdulillahi, thumma alhamdulillahi, rabbil alemin. Wa nusalli wa nusallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, ala rasulina Muhammad ibn Abdillahi al-mab'uthi rahmatan lil alemin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yaqulullahu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu attaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhal ladhina amanu attaqullaha wa kulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu fakad faza fawzan azima. Amma ba'd, Allahu ne falendrojm. Hamdi takon madhnis Allahut, që na ka mundësuar Allahun atë të falendrojmë dhe të besojmë. Allahun e falendrojmë që na ka mundësuar me shpirt dhe me gjuh dhe me trup, Allahut i badet t'i bojmë. Allah i pranoft lutjet tona dhe gjitha adhurimet dhe inshallah na ban nga të falurit në këtë ditë gjumaja, që dita e gjuma është falje gjunaheve, Allah i na falë gjunahet. Zotin e madh e lusim me emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti të larta që të na udhëzon në rrugën e ti, edhe dalim faqebard në momentet e fundit kësa jetë, mës dalim të trishtuar, për dalim duke i thonë Allahut, Rabbun Allah, Allah është Zotin jonë, Allah i nasip në boftë. Salate dhe selame, i dërgojmë pengamberit alejhis salam, familjes ti, shokve ti dhe gjithë besimtarve që ndjekin rrugën e islamit. Të nderuar vlezër, njerëzit ekonomin e ndërtojnë në suksesin e tyre, në të platformën e tyre dhe kanë dëshirë me qenë sukseshëm në ekonomi. Ata që miren me arsim, të jenë sukseshëm në arsim. Ata që miren me diçka tjetër në atë. Besimtari jetën e ti duhet të ndërton në tre parime shumë të rëndësishëm, në tre lloje të ibadetit shumë të rëndësishëm. Prandaj, jetën nëse e ndërton mbi këto tre baza, zemrat tona nuk do të jenë të trishtuara, por do të jenë të rahatshme. Këtë pe thëmë se ka shumë zemra, jo të atynve që nuk besojnë, por të muslimanve që besojnë dhe janë zemrat të trishtuara, për shkak se i mungojnë këto tre baza dhe tre sifate. E pyetën një prej ulemave të mëdhenj, thanë, kush është sekreti i rahatllëkit zemrës tënde dhe sigurisë tënde? Ai tha, e para, une çdo herë që Allahu më nderon me ndonjë mirësi, unë marr abdes, fali dy rekate namaz dhe falenderoj Allahun për mirësinë që më ka dhënë. Dhe tëtë suksesi i zemrës dhe jetës njëriut ndërtohet mbi hamdin e Rabbul Aleminit, mbi falendrimin ndaj madhnis Allahut. Dhe nëse njëriut të regohet mirë njohës, Allahut nuk tjetë borç. Allahut të në Koran, nëse ti je falendëru si në shakertum, le e ziden nëkum, unë ja ushtoj të mirat juve. Prandaj, rahatlëki i zemrës dhe i mirësive të kësaj dynjaje edhe të ahiretit është falenderimi Allahu na boft nga këta. Madhi ibn Xhebeli radiallahu anhu të regon, një dit ishte duke hec me pengamberin a.s. e kapi për dorë dhe i tha, o Muadh, tha unë e ty du për hirt Allahut. Ju drejtu, o Muadh, tha unë e ty du tha për hirt Allahut dhe pëtha të porosis që kur më smelan ti në fund, pas çdo namazi që e falë namazin, thuaj, o Allah më ndima për më të përmenë ty dhe më të falenderu ty dhe më të adhuru ty në formën më të mirë. Kështu është duaja e pengamberit sallallahu alaihi wasallam që amsoj Muadhi ibn Xhebelit edhe na duhet me bo këtë dua, Allahumma inni ala dhikrike wa shukrike wa husni ibadetik. Këtë formë me tre llojet lutjeve, e para është falenderimi në madhninë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Porosia e dytë, suksesi arrihet i jetës e mirë me falendru Allahut. E dyta, nuk më godet, thot ky alimi, ndonjë sprov apo fatkeqësi, vetëm se unë marr abdes
i fali dy rekatet namazit. Kjo është ilaçi i besimtarit. Edhe çka bën pastaj? Bën sabër. E me sabër çka? Shpërblehesh bi gajri hisab. Thot Allahu në Kur'an, "Wasta'inu bis sabri was sala." Allahu po na urdhon në Kur'an dhe thot kërkoni ndihmën e Allahut me çka? Me durim dhe me namaz. Prandaj kur të marrësh abdes dhe fal namaz dhe je durimtar, atëherë e ke rahatu shpirtin dhe zemrën tënde dhe e ke ndërtuar bazën e suksesit të fitores në këtë dynjë dhe në ahiret. Falëndrimi dhe e dyta durimi. Dhe e treta, nuk ka mundësi ndryshe besimtari me ndërtu jetën e ti pa e lutë Zotin. E prandaj lutja dhe zemra që e lutë Allahun e tregon nevojën e ti për madhinë Allahut në çdo kohë, në çdo vend. Edhe kur është më mirë e lutë Allahun, edhe kur është në zor e lutë Allahun dhe vazhdimisht është në lutjet ndaj madhinisë Allahut subhanahu wa taala. Prandaj neve kështu na porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj nuk rahatohet zemra pa falëndrim, nuk rahatohet zemra pa durim dhe nuk rahatohet zemra pa lutje ndaj madhinisë Allahut. Zemrat më të trishtuara janë zemrat që nuk janë falëndërues, që nuk janë durimtar dhe që nuk bëjnë lutje madhinisë Allahut. Prandaj besimtarët e nderuar pe përfundoj me disa ajete të shkurta. Allahu na bof neve nga ata që jemi falëndërues, jemi durimtar dhe që e lutim Zotin. E në qofse i kemi këtëra sifate, e kemi forcuar raportin ton me Allahun subhanahu wa ta'ala. Thot Zotin Kur'an, feman absara fali nefsi. Për vete e kemi krejt. Edhe në gjami që ka kemi ardhë, për vete e kemi. Sadakan që e japim, për vete që e kemi. Mirësien që e bajmë, për vete që e kemi. Atër, feman absara fali nefsi. Kush vështran e ka për vete. Feman ihteda fali nefsi. E kush është i udhëzuar, kush udhëhiqet drejt, ka rruga Zotit. Kush ka ardhë në gjami, e don hidajetin e Allahut. E kush është në udhën e Zotit e ka për vete, nuk e ka për dikan tjetër. Ti që ka ardhë në gjami, s'ka ardhë për dikan tjetër. Ka ardhë për Allahun. E ke për vete, për udhëzimin tënë. Men amila salihan fali nefsi. Kush ban punë të mirë, e ka për vete dhe shpërblehet tek Allahu. Wa men shakara fa innama yashkuru li nefsi. E kush e falëndron Allahun, e ka falëndru për vete se ai fitimin, ai është fitimtar. Dhe ومن جاهد فانما يجاهد لنفسه e kush ban jihad kush lufton nefsin e tij prej haramit përpiqet e ka për vete. Allahu na sip nga baft jemi falëndërues, ti jemi durimtar. Ta lutim Zotin vazhdimisht, e lutim Allahun që zemrat tona mos jenë zemrat e trishtuara, por të jenë zemrat e lidhura për fjalën e Allahut dhe udhëzimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E lutim Allahun e madh me emrat e bukur të tij dhe cilësitë e tij të larta, me emrin Gafur Allahut na fal gjunahet, me emrin Rahim Allahut na mëshiron, me emrin e Allahut Ash-Shafi Allahut na shëron, me emrin e Allahut Razzak Allahut na furnizon, me emrin e Allahut Tawwab Allahut na fal gjunahet, na ban nga ata që pendohemi tek Zoti. Dhe Allahu na dhafsh përfundim të mirë, Allahu na ndriçoft fytyrën në këtë dynjë dhe në ahiret. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim.